Zgjedhjet e parakohshme parlamentare në Greqi kanë ngritur pikpyetje për zbatimin e reformave për të cilat vendi është angazhuar përpara kreditorëve, që ato të mos rrezikohen nevojitet një qeveri re koalicioni që t'i mbështesë. Situata politike ka arritur nivele shqetësuese me largimin e 25 deputetëve të partisë Siriza në një forcë të re të drejtuar nga Panajotis Lafazanis. Sipas analistëve në Greqi, në këto kushte për 6 javë reforma do të mbeten pezull. Tashmëndarja mes mbështetësve dhe kundërshtarëve të marrëveshjes së ndihmës për Greqinë është e dukshme, por përçarja do të rritet më shumë mes votuesve besnik të Sirizas dhe atyre që do të mbështesin partinë e re të rebelëve, Uniteti Popullor. Kjo forcë gjatë fushatës elektorale do të argumentojë se është ajo dhe jo Siriza, kundërshtare masave të ashpra, ndërsa do të synojë të marrë edhe votuesit skeptik të sëmajtës. Ata kundërshtojnë shkurtimet e mëtejshme në sektorin publik, ristrukturimin e pensioneve dhe privatizimet. Kryeministri Tsipras nuk i mbajti premtimet me të cilat erdhi në pushtet, dhe nëse zgjedhjet nuk do të prodhojnë fitues të qartë, e ai s'mund të formojë një qeveri shumice, situata do të ndërlikojë. Analistët thonë se dorëheqja e Tsipras, edhe pse i dha fund luftës brenda partisë, paksoi shanset për një rimëkëmbje të shpejtë të ekonomisë greke.